Sërish në studio me sekretarin organizativ të Partisë Demokratike, zotin Enno Bozdo. Jemi duke folur për shkaqjet e humbjes Partisë Demokratike në zgjedhjet e 25 qershorit. Zoti Bozdo, ju tha domun që një nga shkaqjet që ishte lista, cilën e ezauruam. Ndërkohë në publik është perceptuar që një shkak tjetër i humbjes është dhe strategjia e gabuar që ndoqi zoti Basha, madje pati dhe një tërheqje vëmendje nga Berisha, i cili gati qartazi, por mes rreshtave lexonte që shiko se gara nuk e ke me Ilir Metën, por ti nuk lufton për postin e kryetarit të kuvendit, pra për të qenë numri 2, por je kryeministri hije, je don lufton për të qenë me drejt për drejt. Përse e fokusuat gjithë fushatën, gati gjithë fushatën tek LSI-ja, ndërkohë që pas marrëveshjes së 17 majit kishte një flirt në ajër mes Ramës dhe Bashës? Ky është ai perceptim për cilin ne po flasim. Spari, unë nuk besoj personalisht që ka pasur flirt midis zotit Basha dhe zotit Rama. Të dy sunjonin të njëjtin pozicion. Dhe është shumë e vështirë, kryeministri i vendit, dhe shumë e vështirë për dy njerëz që synojnë të njëjtin pozicion të kenë një flirt të tillë. Një flirt ka kur të dy njerëz mund ta marrin në të njëjtën kohë. Nuk besoj se mund të ketë flirt kur secili synon të vetmin post të kryeministrit të Shqipërisë. Së dyti, zoti Basha në mendimin tim, dhe besoj se jam këtu në një pozicion që mund ta them sepse e kam ndjekur fushatën nga lart. Nuk kam qenë i përfshirë eventualisht thellë në fushat, por e kam ndjekur thjesht nga qendra. Pra kam pasur mundësi të shikoj mediat, pasurimin mediatik, të krijoj edhe një përshtypje time deri ku të bisedoj me zotin Basha për çfarë unë provoja. Me aq sa unë kuptoj nga pjesa e marketingut politik edhe të cilësisë të transmetimit të kronikave apo theksit të mesazheve politike. Ishte që zoti Basha zgjodhi të bënte një fushat pozitive. Pra, zgjodhi të merrej më shumë, do të thoja unë, me ofertën e Partisë Demokratike sesa me problematikën e vërtet vendit. Dhe këtu perceptua që zoti Basha nuk kishte ngritur apo nuk po ngrinte sa ç'duhet çështjet të cilat ishin vërtet të rëndësishme. Ishte një perceptim. Zoti Meta, po sipas përshtypjes time, tentoi dhe ngriti personalisht temperaturën e fushatës, duke u futur vetë, duke e shpallur veten si i treti i padëshiruar. Në këtë çast, nuk mund të bëj gjë tjetër vetëm se të jep përgjigje zotit Meta. Kjo është ajo që unë kam kuptuar apo kam ndjer nga mënyra se si u zhvillua fushata. Unë kam qenë ndoshta për një temp tjetër të paktën në verb. I kam besuar tezave të Partisë Demokratike, duke filluar nga dekriminalizimi, nuk është se nuk u prek, pa diskutim, por në një fushat jo do flasësh për çfarë do bësh, o do flasësh për ato që ke arritur. Por mendoj për thjesht konfliktualitetin e çështjeve dhe mënyrën se si po zhvilloheshin ngjarjet në Shqipëri, duhej vënë rëndësi gjithashtu edhe çështjeve të dekriminalizimit të drogës, të punësimit të personave me rekorde kriminale, të korrupsionit masiv, të koncensioneve, të ligjit arsimit të lartë etj. Etj. Po ta shikoni çfarë ka ndodhur, po të shikoni dhe gjitha kronikat e zotit Basha, dhe unë e kam bërë me pjesën më të madhe prej tyre, këto janë tema që janë prekur nga ai. Në mënyrë të veçantë, në të gjitha takimet 40-45 minuta, 50 minuta që ka patur në qendër qyteteve me kandidatë për deputet dhe me mbështetësit e Partisë Demokratike dhe në qytetarë. Por sigurisht pas qyrimit mediatik, edhe për shkak të kulturës përgjithshme mediatike që ne kemi këtu, nuk e merrte çfarë thoshte zoti Basha për një çështje të caktuar me rëndësi shumë të madhe, po se si zoti Basha i përgjigji një batute të Edi Ramës apo një batute apo një akuzë dhe kundër akuzë të Ilir Metës. Dhe madje kronikat hapeshin me këtë gjë. Dhe ky ka qenë një perceptim sikur tutje çfarë bënim ne, kishim haruar çështjet thelbësore. E them edhe një herë tjetër, nuk ishte kjo çështja. Nuk ka qenë kjo çështja. Por sigurisht që në një mjedis të tillë ti nuk mund të komandosh dot mediat, por duhet që të përshtatesh ti në mënyrë që mesazhi të jetë ai që thot. Dhe ky ka qenë një, besoj, ka qenë një çështje që është diskutuar dhe është diskutuar dhe është diskutuar mes nesh se si mund të bëhet një gjë e tillë. Ti mund të flasësh 50 minuta pa pushim për një çështje shumë të rëndësishme. Dhe në fund takimit i thua thjesht një batutë në përgjigje të zotit Meta apo zotit Rama. Dhe mediat e hapin kronikën e lajmeve thjesht me atë batutë.
Dhe 90% e shqiptarëve, të cilët marrin informacionet e tyre thjesht nga edicionet e lajmeve, ku kronika është vetëm 1 minutë e 30 sekonda me çfarë kanë bërë të 3 liderët. Një fakt tjetër zoti Bozdo që dëshmon flirtin është edhe vetë dita e zgjedhjeve. Ju në fillim bisedës ta dohën që një nga shkaqet që nuk fituam ishte se u blen, pati manipulime, etjera etjera. Por ndërkohë gjatë gjithë ditës së zgjedhjeve nuk është shënuar le të themi një deklaratë ose një denoncim i Partisë Demokratike ndaj procesit. Madje edhe në gjithë proces verbalet nuk ka asgjë të tillë. Ndërkohë që ka qenë LSI-ja dhe Ilir Meta ata që kanë denoncuar këtë që ju po thoni tashti. Atëherë, unë ngritës si shqetësim dhe është shqetësim që qëndron në çështjen e blerjes masive të votës dhe intimidimit të zgjedhësve, me vendet e punës, presionin ekonomik etj. Për të dhënë përgjigje pyetjes tuaj, po, çfarë thoni ju është e vërtet? Nga ana tjetër, kjo blerje nuk ka ndodhur ditën e fundit. Madje në mendimin tim nuk ndodhi as në 25 ditë të fushatës. Në zonat të tëra të vendit, kjo gjë kishte mbaruar që përpara se Partia Demokratike të dilte nga çadra. Dhe për një blerje, e duhet ta themi këtu. Ka një blerës, pra është ai që blen është ai që shitet. Dhe kur dielli është i mbyllur, kur marrëveshja është e mbyllur që unë ble dhe ju pranoni çfarë unë jap, është dhe shumë e vështirë dokumentohet kjo gjë. Megjithatë, pavarësisht se e them edhe një herë tjetër çfarë ka dalë si denoncim nga selia e qendrore e Partisë Demokratike, unë ju them që në përdeg denoncimet kanë qenë të pafundme pranë zëvendës kryeministrit, që si pranë marrëveshjes i takonin Partisë Demokratike, ministrave teknik dhe drejtorëve përkatës. Ne dim që tashmë tutje me gjithë kufizimet që ky staf pati, nuk mund të themi që nuk ka kontribut në realizimin të paktën në pamje të parë apo të dytë të disa standardeve zgjedhore. Të qëndrojmë te perceptimi. Administrata u ndalua që të merrte pjesë aktive në fushat, jo në orën e punës. Tani, nëse kjo gjë u ndalua 100%, jo, as pak tani, ne dim këtë gjë. Por ama, rastet patën efekt. Përdorimi bandave kriminale që ka qenë një shqetësim thellësisht serioz, duke filluar nga vjeshta e vitit kaluar. Me të gjitha dënat shumë të sakte që Partia Demokratike ka patur, unë do të thoja që nuk është të pushoj, në mënyrë absolute jo, por u reduktua. Dhe u reduktua në 25 ditët, ku Partia Demokratike pati njerëzit e saj në instituciona. Kështu dhe disa çështje tjera. E them dhe një herë tjetër, nuk po them që këta zotrinj apo zonjën zotrinj patën mundësinë të ishin 100% efikas. Është e pamundur të ishin 100% efikas. Por punën e tyre e kanë bërë. E kanë bërë në limitet e tyre me gjithë mundësitë dhe të vazhdojmë me perceptimet që kanë pasur. Të vazhdojmë me perceptimet që qarkullojnë në publik. Dhe më i forti dhe më i përhapur është ai që në marrëveshjen e 17 majit Basha ka pranuar dohon që të bashkëqeverisë me Ramën dhe pas 4 vjetëve të ketë një rotacion paqësor, një dorëzim pushteti. Dhe me idenë që Rama nuk do arrinte 71 mandate, ndërkohë që tashmë i ka jo 71 por 74 plus rrugës dihet që shtohen. Ky është një perceptim. Dhe duket sikur ka rënë në një grack. E kuptoj. Ky është një perceptim që ekziston. Edhe unë e kam dëgjuar, e dëgjoj nga antarët PD-s, e dëgjoj nga qytetarë, e kam pas dëgjuar shumë më tepër, tani edhe aq. Atëherë le të kthehemi edhe një herë. Kemi hyrë përsëri në një teori, le të themi komploti, konspiracioni. Ju keni mundësi ta çmontoni këtë, sepse jeni sekretar organizativ, një nga 4-5 njerëzit më të rëndësishëm të Partisë Demokratike. Dini më shumë ju se që për marrëveshjen, se ç'di publiku që do merret OSHE-ja, do merren hipoteka, do ketë 5-6 ministra, veç kësaj. Dini ju? Unë personalisht nuk di më shumë dhe nuk besoj se ka ndonjë gjë më shumë në thelb kaq të rëndësishme për t'u thënë. Pra, unë nuk besoj që këta dy zotrinj janë takuar dhe kanë thënë, shiko, 4 vjet të tjera mbaj ti dhe pastaj do ta mbajë unë 8 vjeçar. Nuk shkon. Sado interesante që duket për fabulën politike në vend, sado interesante duket për teoritë e konspiracionit, kjo thjesht nuk shkon dhe nuk është e mundur që të bëhet. Zoti Basha ka pas gjithë interesin e tij të ishte kryeministër duke filluar që dje. Zoti Rama ka gjithë interesin e tij që jo vetëm 4 vite, por edhe 44 vite tjera të ketë mundësi të qëndrojë kryeministër apo të mbajë forcën e tij politike në pushtet. Dëshirë mund ta ketë pasur, po sondazhet sa e tregonin. E tregonin në nivelin më të ulët të mundshëm.
Atëherë, jo, edhe do në gjatë çadrës, madje para ngritjes së çadrës, PD-ja që don tek 20%. Në të gjitha sondazhet serioze. Dhe ju si parti duhet keni pasur sondazhe, kam përshtypjen. Ne kemi patur, dhe unë duhet të them që menjëherë pas çadrës, PD-ja dhe PS-ja kanë qenë shumë pikë afër lart njëra tjetrës. Kanë qenë diferencë 2 deri në 3 pikë. Sipas sondazheve serioze gjithashtu. E këtë e them gjithashtu. Pastaj se çfarë lëvizi, në sondazhe nuk kapet as blerja e votës as intimidimi. Ju e dini këtë, besoj. Apo jo. Sigurisht po them edhe një herë tjetër, nuk heq asnjë lloj përgjegjësie nga ajo që Partia Demokratike duhet kishte bërë më mirë. Dhe janë këtu për të marrë përgjegjësitë e mia para se më takojnë. Duhet kishte bërë më mirë disa gjëra. Duhet shpjegonte më mirë dhe më qartë. Jo përmenda në fillim të emisionit. Çadra ishte zgjidhja e duhur. Në mënyrë absolute po, dhe unë i besoj frymës çadrës. Dhe mendoj gjithashtu që i njëjti linguzh i verbi politik i zotit Basha që mbajti në çadër, pavarësisht se ne tashmë kishim hyrë në fushat dhe çadra ishte e tejkaluar si etapë politike, duhet ishte përsëri i njëjti. Marrëveshja atëre duhej bërë me ato terma? Ishte një marrëveshje për Partinë Demokratike, atëherë le mos jemi hipokrit me njëri tjetrin, sepse të gjithë këtu, edhe kundërshtarët e zotit Basha sot, që janë njerëz me kontribute të rëndësishëm politik në Partinë Demokratike dhe nuk e mohon njeri këtë gjë, i referohen marrëveshjes sikur kjo ishte çelësi që ktheu gjithçka. Nuk është e tillë. Unë kam qenë në çadër, si çdo ditë, edhe në çastin ku zoti Basha mbylli marrëveshjen. Dhe ka pasur një ndjenjë gëzimi edhe tek demokratët. Pse? Partia Demokratike duhet të hyjë në zgjedhje. Në një mënyrë apo tjetër ne duhet të hyjmë në zgjedhje. Një parti nuk ekziston dot jashtë zgjedhjeve. Ne u detyruam të ndërmerrnim atë pozicion ekstrem politik, sepse situata ishte thellësisht e papërballueshme. Lekët, droga, korrupsioni dhe bandat e bënin të pamundur, ju do thoni çfarë ndryshoi pas çadrës. Ndryshoi perceptimi që diçka mund të bëhet, po, patjetër. E them edhe një herë tjetër, tani duhet peshohet ajo që ne nuk bëm mirë, derisa humb diçka nuk e ke bërë mirë, në mënyrë absolute. Se ke bërë mirë, se ke bërë as pak mirë, ne ku diun çfarë. Kjo analizë do ndodhi. Edhe sikur humbja mos ishte me 43 deputet, po të ishte me 53 apo me 63 deputet. Analiza duhet të ndodhë dhe secili duhet marrë atë që meriton. Që gjëra të tilla mos përsëriten më. Këtë etapë e mbyllim, do ta ezaurojmë dhe besoj që shpejt do kemi mundësi të rikthehemi. Etapa tjetër, etapa e blerjes, e vjedhjes, e shantazhimit, ka qenë e nëndeshme, ka qenë e strukturuar prej muajsh. Ka filluar që në shtator të vitit tjetër, të vitit të kaluar. Në shkurt unë kam pas denoncime brenda Tiranës blerje masive të votës në disa zona të Tiranës. Targetimi ka qenë tek demokratët. E them edhe një herë tjetër, nuk e them këtë gjë për të justifikuar çfarë rezultati doli. Përkundrazi, unë mendoj që Partia Demokratike kishte gjitha mundësitë dhe i ka të gjitha mundësitë të rikthehet fitimtare. Këtë nuk ajo që ndodhi këtë fundjavë, ajo që ndodhi këtë fundjavë, i ngjall shpresat mbi të gjitha. E keni fjalën për zgjedhjen për zgjedhjen, për votimet që u kryen doon. A është një proces që e bashkon Partinë Demokratike? Unë them që zoti Basha do të ditë ta bashkojë Partinë Demokratike. Këtë e them sepse mendoj që të gjithë ne, jo thjesht zoti Basha, po gjithë ne kuptojmë vetëm diçka që të bashkuar mund të bëjmë shumë gjëra. Të perceptuar si të ndarë dhe të shqyer nuk besoj unë që është sinjali dur ndaj zgjedhjes shqiptare. Dhe mendoj që zoti Basha nuk do t'i mungojë as ndershmëria dhe as guximi për të shtrirë dorën kujdo që do të kontribuojë në kauzën e Partisë Demokratike. Dhe po ta vëni re, tani po bëj analistin tutje kësaj, nuk kam folur me zotin Basha për këtë gjë, që t'jem i ndershëm. Nuk e kam takuar ende zotin Basha me njëherë pas zgjedhjes tij. Pato mundësi vetëm të flisim në telefon, por vetëm kaq. Nuk e kam takuar, por në tekstin e deklaratës tij për shtyp, ai kushtoi një vëmendje të veçantë kësaj gjëje. Ka qenë një periudhë me emocione shumë të nxehta. Ka qenë një periudhë ku lehtësisht mund të shkisje në anën tjetër të spektrit. Lehtësisht, shikoni, kur ndodh diçka, kur ndodh një ngjarje e dhimbshme siç e humbja jon, është shumë e lehtë ti të çohesh dhe ti tregosh me gisht tjetrit ku e patë gabimin. Aq më tepër që pastaj zoti Basha personalisht ai tha që përgjegjësinë për humbjen e merrte ai. Dhe në këtë çast është shumë e lehtë ti çohesh, ti biesh tjetrit, thua, po, ti e përgjegjësi vetëm dhe tani zhduku mos të çoh këtu fare. Zgjuarësia, për fakt përgjegjësi merr përgjegjësi dhe do marr, sigurisht që mori atëherë. Si? Patjetër që merr përgjegjësi. Duke u rizgjedhur. Duke hyrë në një garë doon që me një term që
vetëm as juridik, as statutor, nuk është... Keni gabim këtë që thonë. Më lejon t'ju them që nuk është. Ngrirje do është një batut që e përdorte zoti Berisha gjysmë me humor, kur ngrinte Filip Çakulin, kur ngrinte avokat Ngjellën. Ju them që debati mbi çështjen e zgjedhjeve është fokusuar për mua pa pikë rëndësie nëse zoti Basha, e keni fjalën për dorëheqjen apo jo? Duhet apo jo që t'jepë dorëheqjen? Në qoftë se ti siguron kushtet transparente të garës dhe siguron akses për gjithë kandidatët. Nëse zoti Basha jep apo nuk jep dorëheqjen, kjo është pa rëndësi. Por mua le ta jepte shumë mirë do ishte. Por nuk ishte ky thelbi i çështjes. Thelbi ishte mosbesimi. Mosbesimi që njerëzit kishin që kjo garë dhe paragjykimi që njerëzit i bën kësaj gare. Dhe unë ju them se një ndër personat që kam qenë brenda pjesës së organizimit. Nuk ka një rast vetëm që dikush të thotë që zoti Basha sot apo zoti Selami përdori influencën e tij për të marrë votat pa merituara. Po këtë e them unë dhe e them me ndershmëri. Po ti sekondë do vija të thoja këtu që kjo gjë nuk bëhet dhe nuk shkon. Po nuk ndodhi, nuk është e tillë. Tani e them. Dhe them gjithashtu ata që e kontestojnë këtë gjë. Më e ndershme dhe më e mirë ishte të merrte pjesë në garë. Dhe unë besoj që kur dikush merr pjesë në garë, edhe nëse javën e parë disa gjëra nuk janë siç duhet, balanca të çon vetë që sistemi mundësisht brenda partisë të jetë i ndershëm dhe i drejtë me ti. Dhe flas tu për veçanërisht për zotin Batozi, që ishte një ndër personat që shprehu dëshirën për të marrë pjesë në garë. Dhe besoj realisht që ai duhet merrte, do ta pasuronte garën. Dhe në vend që të fliste në 3 salla njerëzve, të cilët duan të dëgjojnë por jo thjesht sharje dhe akuza, dhe kjo është diçka tjetër që mua nuk më shkon në këtë pikë, sepse është shumë e thjeshtë në këmbë. Edhe unë mund të isha i pakënaqur e mund të kisha thënë 100 gjëra. Por vetë përmbajtja i ka kjo gjë. Duhet të qetësohemi të gjithë, të marrim frymë dhe të kuptojmë ku i kemi problemet. Se nuk është vetëm problemi, është problemi i PD-s, është problemi jonë, është dhe i problemi i këtij vendi. PD-ja nuk është vetëm e PD-isëve në këtë çast. Pikërisht, duke folur për problemet që ka vendi. Unë do ta preferoja personalisht. Do vazhdoj marrëveshja me Ramën. Se fjalimin e parë që mbajti pas zgjedhjes, gjithë prisnim do unë si do reagonte ndaj marrëveshjes me zotin Rama. Ose më saktë davariste këto perceptime që për deal me kryeministrin. Zoti Basha ka deklaruar që zoti Rama e ka thyer marrëveshjen që javën e parë. Dhe këtu i është referuar, të paktën si e kam kuptuar unë dhe ndjenjën time, përdorimit të paras për blerjen e votuesve. Dhe kjo është e vërtetë. Tani marrëveshja nga ata çfarë kanë deklaruar dy zotrinj, se njeri dëshmitar aty nuk ka qenë, po çfarë ka qenë fakti që për reforma të rëndësishme të vendit, të dy liderët, lideri i mazhorancës dhe lideri i opozitës duhet ulen të bisedojnë me njëri tjetrin dhe mundësisht të marrin përgjegjësitë për bashkëta. Nuk ka folur njeri dhe këtu është pika që është ngatruar me bashkëqeverisjen. Nuk ka folur njeri për bashkëqeverisje. Përgjegjësitë për bashkëta janë disa tjera. E ju them unë në modelin e gjitha vendeve të cilët kanë hapur negociatat, sepse hapja e negociatave ka për të qenë një histori vetë në këtë vend, që do vi me kosto të mëdha të reformave dhe kosto të madh financiare. Kryetarin e Komisionit Shtetëror për drejtimin e negociatave, ministri i integrimit e ka pasur opozita. Kroacia është një rast i tillë, që është rasti i parë në Evropën juglindore. A është kjo ndarje përgjithsisht? Po. A quhet kjo bashkëqeverisje? Nuk e di, vështirë. A do ta pranojë këtë gjë Partia Demokratike? Të paktën të kemi një ofertë dhe pastaj do ta vlerësojmë. Por nëse ajo shoqërohet dhe me ministri me tendera? Nëse doni të pyesim për mendimin tim personal, jo dhe kurrë. Por kjo gjë nuk i takon Enno Bozdos ta vendosi. Besoj që nëse do të ndodhi një gjë e tillë, por nuk besoj kurrë. Termat e marrëveshjes nuk janë të tilla. Për reformën kushtetuese duhet patjetër një bashkëpunim pozit-opozit, në mënyrë absolute. Nuk bëhet dot ndryshe sepse nuk janë numrat në parlament. Për reformën zgjedhore duhet konsensus. Për reformën administrative duhet konsensus. Nëse do ta hapim, unë besoj se është një në çështjet që Partia Demokratike do ta rikonsiderojë përpara zgjedhjeve lokale. Për reformat integruese të vendit duhet konsensus. E bën kjo Partinë Demokratike bashkëqeverise? Nuk di ta them. Unë nuk besoj. Nëse thjesht merremi me këto reforma dhe mënyrën se si për të mirën e këtij vendi, ca gjëra duhet i bëjmë në mënyrë të përbashkët. Sepse historia kur janë bërë veç tregon që ka probleme, siç është reforma administrative, që është plagë e hapur ende sot. Në atë mënyrë që zoti Basha do ditë ta bashkojë Partinë Demokratike. Po çfarë argumenta sipas jush duhet përdori që të bindi ta Topallin, Patozin, Bregun, që janë njerëz me kontribute, po dhe shumë të rinj që ai i kishte zgjedhur vetë në kryesi, vetë i kishte zgjedhur në sekretariat, vetë i kishte zgjedhur në forumet drejtuese dhe
krejt papritur i flakut gjithë. Çfarë duhet mesazhi duhet ju përcjelli? Nuk e din nëse jam në pozitën për ta thënë këtë gjë, po t'isha në pozitën e zotit Basha, çdo gjë që t'ishte e mundur për të bërë për të mirën e Partisë Demokratike, unë personalisht do ta bëja. Por sigurisht që të ketë një marrëveshje, të ketë një ripërfshirje dhe të ketë një front përbashkët, duhen dy palë. Tango kërcehet me dy, nuk kërcehet me një. Me të thënë këtë, dua të them nga ana tjetër që gjua e përdorur nuk lehtëson as pak të lloj fryme. Duhet të shikojmë çfarë na bashkon tani e tutje, jo çfarë bëre dhe çfarë nuk bëre ti, dhe jo ta kalojmë çështjen në thellësisht personale, se shpesher gjëja ka ikur në thellësisht personale. Në një debat të tillë askush nuk. Zoti Berisha, çfarë roli duhet të ketë në këtë histori, ose të paktën që nga 25 qershori si e ka menaxhuar situatën? Nuk e them dot. Zoti Berisha ka pasur vetëm një deklaratë, e cila në mënyrën se si unë e lexova, e ndoqja me kujdes ditën e zgjedhjeve, ka qenë deklaratë shumë racionale dhe besoj se hodhi disa piketa të rëndësishme sipas tij për mënyrën se si duhet vazhdonte Partia Demokratike 4 vjeçarin e opozitës. Nëse zoti Berisha do donte, unë nuk mendoj se ka garantues më të mirë të këtij procesi të paqëtimit dhe të rënies sundi për ca interesa të tjera më të mëdha, se sa vetë zoti Berisha. Dhe unë besoj se nuk po them të gjitha palët, se nuk e dia a mund të quhen palë, po të gjithë personat që janë të përfshirë në këtë gjë, duhet që të bëjnë të gjithë nga një hap mbrapa, të marrim frymë thellë dhe të kuptojmë çfarë do bëjmë ne me Partinë Demokratike. A ka diçka që mund ta bëjmë më mirë? A ka një gjë që edhe për hir të interesave të përgjithshme mund të shtrim dorën tjetrit? Ka shumë njerëz që mund të kenë vrejtje zotit Basha dhe s'ka asnjë lloj problemi në këtë pikë. Dhe vrejtje edhe racionale. Por në çastin që ti punon me dikë, edhe mikun më të mirë dhe më të ngushtë ta kesh, ti mund të kesh vrejtje. Dhe ai mund të ketë vrejtje për punën tënde. Por tani kjo është një histori që na ka çuar deri këtu. Nëse e duam këtë Parti Demokratike që të fuqizohet, të ringrihet dhe të bëhet absolutisht e afër për pushtetin pas 2, 3 apo 4 vitesh kurdo që të jenë zgjedhjet, duhet të harim në këtë pikë. Dhe këtu duhet kontributi i të gjithëve. Unë ndjeva në fjalën e zotit Basha që ai deshte ta bënte një gjë të tillë. Një sinjal e ka lëshuar. Është shumë e rëndësishme të gjithë ata që qëndrojnë nga ana tjetër, që për momentin e shikojnë si të pamundur një gjë të tillë, të japin të prova që vërtet në të mirë të Partisë Demokratike mund të bëhet diçka. Ndryshe pastaj, çfarëdo gjëra që mund të bëjë njëra pala tjetër, kur nuk ka gatishmërinë për t'u përgjigjur, pastaj këtu jemi në një situatë që nuk mund të harihet gjë për fat keq. Dhe shpresoj të mos jetë kjo situata. Zoti Bozdo, të falenderoj për intervistën. Faleminderit juve.